Për të diskutuar për situatën politike në Shqipëri pas vendimit të opozitës për të djegur mandatin dhe protestat e shumta, kemi të ftuar zotin Naim Hasani, kryetari i Partisë Demokratike në Londer. Keni deklaruar që në protestën e ditës së nesërme nga opozita do të jetë një pjesëmarrje e madhe që do vinë nga Londra, nga Anglia. Është hera e parë që vinë emigrantët të protestojnë për një protestë opozitës? Në protestën e nesërme të thirrur nga opozita dhe lideri i saj zoti Basha, ajo është menduar të jetë një protestë qytetare, një protestë për gjithë shqiptarët, përfshi edhe diasporën. Diaspora përfaqëson rreth 50% të shqiptarëve që jetojnë në trojtë e veta ose në shtetet e tjera të Bashkimit Evropian, në Amerikën, në Australinë dhe në tjera. Prandaj nuk mund të ketë zhvillime demokratike në Shqipëri pa pjesëmarrjen e diasporës, si aksionerë të drejtë për drejta në fatet e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Do të ketë pjesëmarrje nga Londra, do të ketë pjesëmarrje nga shtetet e tjera, por më që unë përfaqësoj Britaninë, do të ketë jo vetëm demokratë, se thash nuk është konceptuar protestë e Partisë Demokratike, është protestë qytetare. Të gjithë ata qytetarë të ndershëm që nuk janë në sinkron me sistemin e rilindjes të instaluar në Shqipëri, atëherë ata vinë, marrin pjesë dhe do të marrin pjesë në protestën madhështore që të organizohet nesër në sheshin Skënderbej, në Shqipëri, në mënyrë paqësore, demokratike dhe qytetare. A keni një mbështetje nga qytetarët e tjerë shqiptarë që jetojnë në Britani apo vetëm nga strukturat tuaja? Si të thash, kjo është protestë qytetare, protestë e gjithë shqiptarëve, nuk është vetëm protestë e Partisë Demokratike, është e thirrur nga Partia Demokratike që i prin opozitës në Shqipëri, por mbështetja qytetarët shqiptarë janë larguar masivisht nga Shqipëria, sidomos në qoftë se vitet e para të demokracisë janë larguar për arsye të eksodit, daljes nga diktatura, sot largohen për arsye thjesht ekonomike dhe situatës shumë të vështirë në të cilat ndodhet Shqipëria nga ana ekonomike dhe sociale. Të gjitha ata persona që janë larguar nga Shqipëria, ata kanë familjet e tyre, e kanë lënë për një arsye Shqipërinë, ka shumë student, ka shumë intelektual nga Shqipëria që kanë mbaruar një shkollë të lartë, ndoshta 2 shkollë të lartë, ndoshta master, studime shkencore dhe nuk kanë asnjë shpresë në Shqipëri dhe afrohen, vinë në Britani, ku është shumë e vështirë të marrësh edhe leje qëndrimi, mund të punojnë lavazh, mund të punojnë edhe pa punësi në rrugave të Britanisë ose të shteteve tjera, kur nuk i permetohet asnjë ardhmë në Shqipëri. Kjo është arsyeja sepse shumë qytetarë i bashkohen kësaj proteste, do të bashkohen protestës në mënyrë që Shqipëria të ketë një ardhmë ndryshe, të ketë një demokraci si vendet e Bashkimit Evropian dhe parlamentarët, politikanët, qeveritarët të zgjidhen me votën e popullit, jo me votën e paras. Nëse do të kishte një ndryshim, mendoni se këta emigrantë që jetojnë në Londër apo në vende të tjera të Evropës do ktheheshin në Shqipëri? Emigrant nuk është nevojshëm vetëm të kthehen në Shqipëri, unë ftoj, siç kam ardhur për protestën, ftoj të vinë edhe shumë shqiptarë të tjerë të kontribuojnë në Shqipëri për Shqipërinë, por ardha e tyre është e lidhur ngushtë edhe me të drejtën e emigrantëve për të votuar në vendet e tyre ku jetojnë. Siç e thash përpara, ose gati, të them, rreth 50% e shqiptarëve jetojnë tashmë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë dhe ata mos kenë të drejtën për të votuar në vendet ku jetojnë si aksionerë të drejtë për drejtë me remitancat e tyre, me influencën e tyre ekonomike që kanë në Shqipëri, është e papranueshme dhe votimi i emigrantëve do të jetë një nga arsyet sepse shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë duhet të përfshihen edhe drejt për drejtën politikën shqiptare. Jeni kryetari i Partisë Demokratike në Degën e Londrës. Çfarë kontributi kanë shqiptarët atje në opozitën shqiptare? Ne mundojmë me sa kemi mundësi tora që të kontribuojmë në dhënien e ideve, në përmirësimin e programit qeverisës të Partisë Demokratike më njëherë sapo të vinë pushtet dhe pse jo të kontribuojmë drejt për drejt me kapitalin njerëzor që është potenciali jashtëzakonshëm në Britani me një numër të madh doktorësh, profesorësh, avokatësh, në profesione nga më të ndryshme që janë të gatshëm të vinë dhe të ndihmojnë në implementimin e një sistemi ekonomik të ri në Shqipëri dhe të ngjallën shpresën shqiptarëve kudo që janë.
Kështu që edhe ardhja ime kontribon këtij misioni, unë dje kisha një takim me strukturat e Partisë Demokratike në Shkodër, në një organizim fantastik të popullit të Shkodrës, të Partisë Demokratike që janë, siç duket janë edhe kanë qenë dhe janë dhe do mbeten promotorë të demokracisë në Shqipëri. Dhe isha i kënaqur me frymën, me dëshirën që kanë shqiptarët për ndryshim dhe jo nuk është zgjidhja alternativa largimi nga Shqipëria, zgjidhja për shqiptarët është Shqipëria. Është bërja Shqipërisë, ecja Shqipërisë përpara, jo largimi nga trojet shekullore që kanë shqiptarët. Opozita ka marrë një vendim të paprecedent më parë ku ka vendosur për djegjen e mandateve, çka i hapi një rrugë kandidatëve në listat pasuese për të marrë këtë mandatin, ku disa prej tyre pranuan postin e deputetit. Si e komentoni këtë? Parlamenti i Shqipërisë, si në çdo shtet tjetër demokratik, është dhe duhet të jetë në parametrat normale tempulli i demokracisë. Demokracia as nuk shihet, as nuk blihet. Demokracia është ajo që nxjerr populli, burimi i popullit, përfaqësim i vullnetit të popullit nëpërmjet votës së lirë. Parlamenti aktual duket se nuk përfaqëson vullnet të popullit shqiptar, por vullnet të blerë, dhe ajo e detyroi Partinë Demokratike dhe Opozitën të largohet nga parlamenti. Në qoftë se në Shqipëri Partia në pushtet dhe Rilindja dëshiroi të blej deputet në mënyrë të bëjnë numra një parlament është gabim shumë i rëndë. Demokracia dhe sistemi demokratik nuk mund blihen, nuk mund shihet, nuk mund qiten. Në Shqipëri duhet deputetët të zgjillen dhe të kenë drejtën e llogarisë ashtu si në një vend, në çdo vend tjetër të Bashkimit Evropian. Zgjedhja në mënyrë artificiale e disa persona për të bërë pjesë e fasadës të rilindjes në parlament nuk i shërben as Partisë Socialiste, as Partisë Demokratike, të cilat janë thesar i kombit shqiptar. Nuk mundet që rilindja të bëjë një gjë të tillë që vetëm të drejtoj me persona kukulla që i zgjedh ose miraton ligje, sepse mund të ketë pasoja shumë të rënda për Shqipërinë. Mendoni se opozita mund të bëjë më shumë për qytetarët jashtë saj, pra duke zhvilluar protesta, se sa mund të bënte brenda parlamentit? Nuk e di sa mund të bësh për një kontribut në parlament kur nuk sa veshin asnjë njeri dhe një person, një grup të caktuar bën atë çfarë don, as pyesin, as ka rol, as kontribut opozita. Në një vend që kur shkon vetëm për të marrë rrogën, kur nuk ke asnjë lloj drejtet të cënohet çdo drejtë, çdo liri për të dhënë mendime, për të shprehur, për të miratuar, për të propozuar, për të bërë ligje që i shërbejnë Shqipërisë dhe shqiptarëve, nuk e di pse mund të shkosh kot. Plus tash është edhe pyetja e inkriminimit të parlamentit shqiptar nga element kriminal që kanë blerë votën ose janë në sjellur në parlament në mënyra jo demokratike, që janë shumë e rëndë për Shqipërinë dhe imazhin e Shqipërisë. Prandaj edhe opozita Shqipëri, sidomos Partia Demokratike, ka marrë një vendim shumë të rëndësishëm për të larguar nga parlamenti që të mos bëhet pjesë me krimin. Përpos denuncimet të vazhdueshme të opozitës, ku flet për dosje ku janë përgjime për blerjen e votave nga ana e majorancës, duket se ndërkombëtarët sërish nuk e mbështesin vendimin e opozitës për djegjen e mandateve. Si mendoni se ndodh kjo? Ndërkombëtarët, Shqipëria është një vend i vogël dhe Bashkimi Evropian dhe Komuniteti Ndërkombëtar kanë shumë probleme që të merren me to për zgjidhjen, sidomos problemet të brendshme të Bashkimit Evropian, problemet me që unë jam nga Britania, për problemet të Brexit, të daljes të Britanisë nga Bashkimi Evropian, që është një problem shumë i rëndësishëm që i ka marrë gati gjithë kohën Parlamentit Evropian, Komisionit Evropian dhe qeverive evropiane. Kështu që Shqipëria, Bashkimi Evropian është interesuar që të ruhet ajo status quo-ja në Shqipëri, që mos kenë më shumë shqetësime dhe mos kenë një shqetësim tjetër zyrtarët evropianë për marrë me Shqipërinë, me cilën janë marrë me shumë vite më radhë. Por çdo zyrtar i Bashkimit Evropian, çdo zyrtar ose qytetar i Evropës së Bashkuar nuk mund të pranojë kurrë blerjen ose shitjen e vullnetit, e identitetit të kombit të popullit shqiptar. Ajo është e papranueshme në demokraci dhe kurrë asnjë zyrtar në Britani, as në Bruksel nuk mund ta pranojë një gjë të tillë. Pavarësisht se ndoshta mund të jetë në deklaratë zyrtare e ndonjë diplomati që në parlamenti është legjitim, parlamenti është i popullit, zgjedhur vetëm në parlament dhe nëpërmjet votës. Partia Demokratike nuk synon të vinë në pushtet nëpërmjet asnjë revolucioni me dhunë, thjesht synon të vinë në pushtet nëpërmjet votës së qytetarëve, ku qytetari shkon, mendon, e hell votën në kutinë e votimit dhe ajo votë respektohet dhe nga ajo votë del vullneti i popullit sovran në parlamentin e Shqipërisë. A mendoni
situata politike që është krijuar më të ndikojë negativisht në çeljen e negociatave? Çelja e negociatave me Bashkimin Evropian për Shqipërinë ka qenë një proces i gjatë që janë mënuar disa qeveri, jo vetëm qeveria e rilindjes në Shqipëri, por nuk mendoj që vetëm protestat në Shqipëri i bën dëm demokracisë shqiptare, ata aq më shumë nëse janë protesta që sjellin në pa problemet, shqetësimet e jashtëzakonshme të shoqërisë shqiptare e cila dëshiron largohet nga Shqipëria, sidomos rinia shqiptare, janë procese, janë shqetësime të rëndësishme dhe unë besoj që nuk është e nevojshme të ketë inkuadrim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian kur asnjë shqiptar mos mbetet në Shqipëri. Nuk i duhet Shqipërisë anëtarësimi në Bashkimin Evropian kur gjithë shqiptarët largohen nga Shqipëria. Integrimi evropian do të thotë Shqipëria bashkim ekonomik, bashkim vlerash, bashkim social, bashkim i qytetarëve me të drejtat e plot, me respektim të drejtave përfshirë të drejtën e votës, të zgjedhjes dhe të zgjedhurit të qytetarëve shqiptar. Shpresoj sa më parë si antar të Bashkimit Evropian në Evropën e Bashkuar. Shqipëria nuk mund të mbetet si dele azeze e Evropës gjithmonë me probleme, me zgjedhje, me probleme me sistemin demokratik, siç është institucioni i votës më i shenjtë për cilin kanë dhënë jetën shumë qytetarë në botën demokratike përfshirë në Shqipëri. Sa është e përfaqësuar opozita shqiptare jashtë vendit? Programi i Partisë Demokratike janë përmbushur objektivat e tyre atje? Partia Demokratike është munduar, paktën që 2 vite që unë drejtoj degën e Partisë Demokratike në Britani, jemi munduar që të bëjmë sa më shumë të sensibilizojmë çështjen e integrimit të Shqipërisë, çështjen e shqiptarëve në institucionet sidomos britanike, por edhe të Bashkimit Evropian. Partia Demokratike ka një kontingjent shumë të mirë në Britani, sepse shumë shqiptarë janë lëguar kohët e fundit, një pjesë e mirë e tyre. Për mendimin tim janë me bindje shumë të forta demokrate, Partisë Demokratike, megjithëse gjithë populli shqiptar duhet dhe është dhe do të jetë popull i lirë i dashës, që nuk e detyron tiraninë dhe nuk do ta derojë asnjëherë. Por kontributi i shqiptarëve në Britani dhe në gjithë Evropën, edhe në Amerikën, në Kanada, në Australi, do të jetë për Shqipëri demokratike, për zhvillime demokratike në shërbim të qytetarëve shqiptar, që Shqipëria dhe shqiptarët bëhet me shqiptarët, jo pa shqiptarët. Sa peshë mund të ketë vota emigrantëve për opozitën? Vota emigrantëve do të ketë peshë shumë të rëndësishme, jo vetëm për opozitën, por për gjithë Shqipërinë. Në rastin e opozitës, Partia Demokratike e ka propozuar me kohë votën e emigrantëve, por mbetet të shishme modaliteti si do të organizosh ajo. Zgjedhja përfshirja e emigrantëve ose diasporës në zgjedhjet në Shqipëri është një garantim i demokracisë, i lirisë dhe të drejtës së institucionit të votës në Shqipërinë demokratike, një parlament pluralist, demokratik, ku ligjet dhe shteti dhe qeveria të shërbejnë shqiptarëve dhe popullit shqiptar dhe shtetit shqiptar. Nuk mund të blihet, as nuk mund të shitet vota e asnjë shqiptari, as në Angli, as në Amerikë, as në Kanada, as në Australi, ndoshta as në Itali e në Greqi. Sepse nuk ma merr mendja se e kanë nevojën emigrantët diaspora që të blihen atë shiten në asnjë lloj mënyre. Thjesht kërkojnë të respektohet vota, emri, nderi dhe digniteti i shqiptarëve. Vetë Partia Demokratike, siç tha dhe ju, është përpjekur që të fusë votën e emigrantëve këtu, por nuk ja ka arritur. Si mendon, ku qëndron pengesa? Shqipëria është një shtet i vogël, por shumë vende antar të Bashkimit Evropian e kanë tashmë garantuar dhe votojnë normalisht. Për shembull, shtetet franceze, unë i kam pa vetë, votojnë në mënyrë të masive në votimet kur u zgjidhte Emmanuel Macron, kishte një votim masiv nëpër konsulatat franceze në Londer, ose edhe në shtetet në Amerikë, për shembull ekspatriotët ose qytetarët që janë amerikanë që jetojnë në Britani. Edhe nuk e shoh një problem të jashtëzakonshëm në mënyra e organizimit, besueshmëria e votës që rrjedh nga diaspora dhe numërimi i saj i drejtë në Shqipëri, domethënë përkthimi i vullnetit të diasporës në politikën, në rezultatin fundimtar në Shqipëri, besoj që do të ishte një rezultat, do të ishte një rezultat dythyrues për politikën shqiptare, që për të parën herë në historinë shqiptare do të kishim, besoj, një rezultat e pa kontestuar, ku do fitonte alternativa më mirë qeverisë. Pak më
më parë është mbledhur samiti Diasporës. Si e komentoni si organizim? Fatkeqësisht nuk është unë kam marrë disa herë në Shqipëri dhe fatkeqësisht kam ndjekur edhe samitin e parë të Diasporës duke qenë prezent, kurse samitin e dytë me gjithë respektin që kam për ministrin e Diasporës, nuk është koha në Shqipëri për fasada me shpenzime të jashtëzakonshme, kur shqiptarët ndoshta vuajnë për bukën e gojës për ditë dhe hallet e shqiptarëve janë më të ndryshmet. Diaspora shqiptare ka Britani, Amerikë, Kanada, ka shtetin ku ata jetojnë, janë bërë qytetarë që të mbrojnë të drejtat e tyre, por të drejtat e shqiptarëve nuk mbrohen vetëm me një samit të diasporës. Ai nuk ishte samit. Samit është ka kuptimin mbledhjet liderëve të udhëheqësve. Nuk e di se kush ishte atë. Unë kisha ftesë personale për të shkuar. Partia Demokratike refuzoi si ftesë. Po, edhe unë e refuzova faktikisht. Nuk e kam refuzuar për arsye politike, por e kam refuzuar thjesht duke parë se shpenzimet ishin në nivele të tillë, fasada ishte në mënyrë të tillë që shqiptari, për ta krahasohesh atë me shqiptarin e zakonshëm, të cilin nuk mund të sigurojë ndoshta 3 vakte ditë për fëmijët e tij, nuk ka vend ku të çojnë fëmijët e tij, ka shkolla që janë ndoshta me një klasë shkolle që ka me një fëmijë. Sepse pjesa më e madhe e shqiptarëve janë larguar, unë nuk duhet të bëj samit diasporët kur gjithë shqiptarët bëhen diasporë. Unë duhet që shqiptarët bëhen Shqipëri, të ketë të ardhmen në Shqipëri si qytetarë të denj të Evropës Bashkuar dhe Bashkimit Evropian. Ditën e nesërme në Shqipëri pas protestës 16 shkurtit, opozita do të bëjë protestën e dytë masive sërish para kryeministrisë. Keni thirrje për qytetarët shqiptar? Unë i bëj thirrje gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen që të protestojnë. Protesta është mjeti më i fuqishëm dhe më efikas i demokracisë në Evropën e qytetëruar. Askush nuk duhet të ketë frikë nga protesta qytetare, demokratike dhe popullore. Përdorimi i protestave për dhunë nuk është dhe nuk do të jetë kurrë motiv i liderit të Partisë Demokratike, zotit Lulzim Basha, si një lider me orientim plotësisht evropian, i shkolluar në Evropë ashtu siç jemi shkolluar edhe neve, dhe ftoj të gjithë shqiptarët nesër që të protestojnë në mënyrë paqësore, demokratike, ndaj një politike në të cilën pavarësisht se disa diplomatë evropian mund të mendojnë që nuk i ka ato parametrat për ta quajtur parlamentin dhe qeverinë ilegjitime, blerja dhe shitja votës është ajo që duhet dëmton rënd dinjitetin dhe identitetin e kombit shqiptar. Ne duhet të gjithë të protestojmë për votën e lirë, për mbrojtjen dhe shëjtrimin e votës, ku një person, një qytetar i lirë i një vendi voton dhe di që aty ku voton i shkon vota dhe ai i zgjedhur në parlamentin shqiptar mban përgjegjësi dhe jep llogari për atë votë që qytetari i ka dhënë. Kjo është Evropa e Bashkuar, besoj kjo është Evropa në të cilin janë çdo politikan i cili bën deklarata në Shqipëri. Çfarë pritshmërie keni nga protesta nesër? Unë pres që të ketë një pjesëmarrje masive, të ketë një manifestim i të dëshirës së shqiptarëve për të jetuar të lirë, i dëshirës së shqiptarëve për një Evropë demokratike, për një Evropë të bashkuar, për të bërë antar me të drejtat plota të Bashkimit Evropian dhe të qytetarëve të lirë që duan të jetojnë në Shqipëri për që të kenë të ardhme për fëmijët e tyre dhe jo të largojnë fëmijët siç shohim rëndom në vendet e Bashkimit Evropian sepse nuk ka shpresë në Shqipëri. Shpresa duhet të jetë në Shqipëri, shpresa duhet të jetë me shqiptarëve. Shqipëria ka mbijetuar shumë epokave të errta dhe besoj jam i sigurt që do të jetoj dhe do të eci gjithmonë përpara, do të lëzoj si një vend i denj i Bashkimit Evropian, siç është edhe vend i ndej i NATO-s. Hasani, shumë faleminderit për këtë. Faleminderit shumë për intervistën dhe juve. Faleminderit.